Está më përgjëtyrën dhe kam ardhur që të përgëzoj, të falenderoj forcat operacionale, forcat e policisë së Vlorës për gjithë kontributin jashtëzakonshëm që kanë dhënë. Në fakt, policia ka 3 ditë që është në shërbim të përforcuar. Ne kemi sot në teren rreth 2200 forca policie në gjithë territorin që janë të impenjuar drejt për së drejti në këtë operacion, me rreth 400 mjetet të përshmërisë së lartë që janë vënë në dispozicion të gjithë këtij procesi. Natyrisht, forcat e FNSH-s, forcat e Deltës, forcat e policisë unë në Vlorë kanë një merit veçantë, kanë një kontribut veçantë dhe kontributi tyre është gjithashtu një arsye ndër të tjera që së bashku me forcat e ushtrisë, forcat që kanë ardhur nga Kosova dhe natyrisht edhe me organet e qeverisë vendore me pushtetin vendor që kanë bërë të mundur që kjo situatë e vështirë të përballohet në një mënyrë të tillë që besoj që është në rastet më të mira që koordinimi gjithë këtyre strukturave, gjithë këtyre njësive ka dhënë këtë efekt pozitiv. Le të shpresojmë që deri në fund do të vazhdojë kështu, në mënyrë që të mos kemi jo thjesht dhe vetëm humbje jetësh njerëzore, por sa më pak dëme. Dhe është rasti për t'i falendëruar edhe një herë policinë dhe për të treguar që kjo është realisht fytyra e vërtet e policisë. Kjo është realisht policia që kemi dhe policia që do duhet të kemi akoma më mirë të ardhmen. Ndërkohë, si do të funksionojë sot operacioni? Do të hynë në Vanesa për të shpërndarë ndihmë, do të evakuojnë njerëz prej aty, çfarë do të ndodhë? Pari një herë, detyra numër 1 e forcave speciale është të shpëtojnë jetë njerëzore. Dyti që të shpëtojnë kanë mund të japin mundësi që të ketë sa më pak dëme materiale për shiktu edhe pjesën e bagtive tjera. Dhe së treti natyrisht ndihmojnë gjithë operacionin që ka të bëjë me shpërndarjen e ndihmave. Po në rastin në momentin që jemi dhe që do duhet të përballojmë fazën e parë që të evitojmë që të mos ketë humbje në jetë njerëzore. A ka pasur ndonjë rrezik për jetë njerëzore gjatë këtyre ditëve? Po, besoj se ju vetë keni dhënë disa shumë konkret ku janë kërcënuar jetë njerëzore, kanë qenë në vërshësit ekstreme televizijës së njerëzve, të dhe është dashur që të ndryrin forcat operacionale, që të mund të shpëtojnë dhe duke bërë operacione shumë të vështira dhe për jetët e tyre, dhe duke sakrifikuar jetën e tyre në funksion të jetëve të njerëzve. Cili është mesazhi sot nga ministri për të ditë, duke qenë që e kemi kaluar atë fazën e vështirë? Ka vetëm një mesazh. Ne jemi në shërbim të njerëzve dhe duhet bëjmë detyrën në shërbim të tyre. Faleminderit. A dua të them një gjë që është shumë e rëndësishme për ju posaçërisht këtu, për mënyrën se si e keni përcjellë. Ndoshta në vlerësimin tim është ndër përcjelljet më të mira mediatike që është bërë një situatë të tillë, shumë të ekuilibruar, shumë kujdesshme dhe dua t'ju përgëzoj për këtë gjë. Dhe keni një merit të veçantë. Zakonisht ju merrni pjesën e keqe për ta bërë lajm, por ajo që duhet vlerësoj është që të herë ndryshe nga herët e tjera dhe gjërat e mira i keni bërë lajm të mirë. Dhe ne si media vlerësojmë këtë herë që ka qenë masat kanë qenë më të mira se çdo herë tjetër. Shumë faleminderit.